është rruga Selman Vorfaj e fshatit Nashet të komunës së Prizrenit, gjatësia e së cilës është vetëm 450 metër, por kjo rrugë po ju paraqet problem familjeve që jetojnë në këtë lagje, nga se sipas banorëve gjadimrit bëhet e pakalueshme. Ata thonë se shumica e rrugëve në fshat u asfaltuan apo ushtruan në kubza, ndërsa rruga e tyre u anashkalua. Problemi është se këtu rruga është dimnit tepër e pakalueshme. Këtu po se majtëm vetë me mirëmbajt, këtu është, sidomos kone dimnit është tepër e, thuja se e pakalueshme. Kjo është prej mos lufte. Këtu zakonisht e me mirëmbajt vetë, se mos me pas mirëmbajt, ta, u deshke me shku këtë rrugës tjetër, për me shku dhe në shkollë, sidomos fuja. A ne është shumë gjatë, atje, a ne për njatë 4 km po, për me shku dhe në shkollë. E kemi bëhë ankesën. Veç vinë kur t'jenë koha zgjedhjeve zakonisht. Tojnë kemi me bëhë, kjo punë o kry, kur t'jenë puna për me asin nuk i fitojnë zgjedhjet, kush i fitojnë. Ska rëndësia e punë, ska kush. Jemi 7 familje këtu që jetojnë. 7, që mundim i pa shpijat ku i kemi poshtë. Nuk e di. Dika po thonë që i kanë shtru komplet në për, kanë qu në për se cilën shpi, se cilën. Këto në kanë lanë mas dorke. Kërë rrugë është dikun 400-450 metra, jetojnë dikun 7 familje, se cilat për momentin që kanë shumë shtirë, si dhe mos fëmija ku shkojnë shkollë, është te për e pa kalushme, duhet i për cilën vetë, bëhen shumë me laqë dhe kështu, mendoj që komuna duhet pak ma shumë kujdes për këtë rrugë. Dimi është shumë e vështirësi, do të thotë sidomos për vetura është tepër e vështirë se bëhet shumë baltë dhe nuk mund të kalu kerrë. Atëherë duhet, patjetër duhet me ndërhy diçka ose me lënë kerrën mes kamë prit tëra. Po me mjetet vetanoke, shpesh ndodhet që ne duhet të kujdesim. Po si mos kujdesim ne, do thotë kjo është tepër, besoj që s'mund me kalu kerrë. Komuna vetëm sa më mend unë vetëm një herë ka qitë dëzhavar. A ne duhet çdo 3-4 muaj do të çesim ka 2-3 kamiona zhavor që neve metralisht po na kushton ka gjë shumë. Ne kërkojmë që spaku bëhet pak më tepër për këtë rrugë se ka mbet gjendje shumë tron. Po sikur kret rrugë që janë shtruar, do të thotë se fshati thuaj se 90% i ka të kryer në rrugë, po kjo sidomos se kanë lënë tepër mas dorës komuna. Po lypëm shtrohet me rrugë ose me asfalt ose me kosa sikur kreta që janë kryer. Një tjetër shqetësim për banorët e kësaj lagje, po e paraqet shtylla elektrike e cila u rrëzua dhe po paraqet rrezik për këta banorë, sidomos për fëmijët. Po shtylla që 2 muaj dit është këputa, thyja që kam i thonë. Edhe po paraqet problem permanent, për, dhe më nësë është e vendost në tokë më heqë, veç në do të najtë najrë kështu. E rrezik me shumë, gjitho herë këtu veç kalojmë në stop të rrugë, a barë. Rëzikë është i madhë. Jemi lajmëru të keci. Thojnë nuk është përgjësia ju, du të me qelë vetë ato, me nërejgjë vetë. Spedia është, edhe nuk mundu, ma drejta që s'mundu. Se du të më ngrejë, du të mu nalë rrëjma, du të shumë, ka shumë punë. Banorët e fshatit Nashec apeluan të përfaqësuesit e komunës së Prizrenit që të reagojnë sa më parë në rregullimin e problemeve të tyre infrastrukturore. Pam kështu shqetësimet e banorëve brenda lagjës Selman Vorfaj në Nashec të Prizrenit, të cilët ankohen për shkak të infrastrukturës rrugore, ndërkaq informacione më detajzuara se pse sipas banorëve thonë se kanë mbetur të anashkaluar, do t'i marrim nga drejtori i shërbimeve publike të komunës së Prizrenit, zotrin Hasan Hasani. Drejtori, mirëmëngjes dhe mirë se erdhën në studion tonë. Mirë se erdhën, mirëmëngjes. Pak po ju mundojmë për Prizrenin këtë mëngjes, po obligim puna. Po sigurisht, ju keni temat për shqetësimet e qytetarëve dhe ne jemi për qytetarët, kështu që po bashkarisht do t'i debatojmë sa erdhë këtë nevojë. Shqetësimet e qytetarëve ne kemi të përditshme. Po më lejoni të rastin të ju përshëndes edhe juve edhe televizionistët e këtij televizioni, i cili po bën një punë mrekullueshme në teren me qytetarët tonë. Prandaj edhe një herë ju falenderoj.
Faleminderit edhe për ju që nuk hezitonit na përgjigjeni në ftesat e cilat ua bëjmë në sajt të ankesave që kanë banorët. Drejtor, banorët më duket më shumë të frustruar se në ndërdijen e tyre kanë mbetur të anashkaluar me ato rrugë e cila kishte mbetur pa asfaltuar në krahasim me lagjet e tjera të fshatit në Shefc, ku 90% thuhet se është rregulluar me infrastrukturë rrugore me kanalizim e kështu gjëra të tjera. Si e komentoni ju këtë? Po shiqoni, ishte një pamje e një lagje shumë të vogël, mrenda fshatit në Shec. Unë edhe njeri përshëndes, edhe ata qytetarë që kanë dhënë këtë intervistë për televizionin e ju për shqetësimet që kanë, dyrët e komunës vazhdimisht janë të hapër për qytetarët tonë, ku do të qoftë që i bëjnë ato paraqitje ata. Ne për çdo ditë kemi takime me qytetarët për zhvillimet e projekteve, për shqetësimet që kanë, për nevojat që kanë. Kjo është një vërtet e madhe, se neve në ndëgjën qytetarët para televizionit këtu, ku unë e thëmë këtë. Mendoj se të flasë që ishë për fshatin nga Shec, është e vërtet këta që kanë një rrugë, a e rrugë është mirë mbajtë me zhavor nga komuna, disa herë, diri sa ti vjen rendin për tu rrugullua dhe për të abo, edhe këtë rrugë të këtyne banorëve të kësaj lagjet, kësaj familje. A do t'i vjen rendi për një periudhë të shkurtër? Ta thëmë vërtetën, investimet që kemi bërë në fshatin në Shec janë investime të cilat kanë dalë nga kërkesat e udhëheqësve të fshatit lagjeve. Fshatin në Shec është një fshat në perëndim të Prizrenit. Është gjitha rrugët drejt në Shecit që në me rrugë të asfaltuara dhe gjitha rrugët nga viti 2012 deri sot, infrastrukturën që kemi marruar rrugore, rrugët kryesore, rrugët dhe sekundare, flasin për një fshat ku është investu nga komuna shumë. Është vërtet interesant se kur do të organizuar kërë një takim edhe një incizim me gjendën fshat, se si e tohet, mund të shifni se vërtet komuna të gjitha kërkesat e tyre deri sot, do më thonë nga viti 2012, plasë me përgjësia më bënë shumë investime në fshatë. Pra të jura si shtarë se ndoshta më tepë në ndërdinë e tyre se kam vetur partë anë shkaluar në sajtë duke para po investime cilat ju i keni bërë atje? Na jemi njerëz edhe ne i pranojmë edhe kur ne gjatë thua që edhe nuk qëndronë, me gjitha ta ne në fshatë kemi investu shumë. E për këtë lagje, a do të pritë investime? Sigurisht se ne jemi tuke e zhvillue projektin për vitin 2056, që është projekt 2 vjeçar, ku do të bëhet rrëmbullaksimi 100% e gjitha rrugëve edhe rrugicave në fshatin në Shec, dhe unë i thëmë përgjësi edhe qytetarit që foli edhe qytetarit tjere din se ne diku me përmbyllën e këti projekti që jemi duke e zhvilluar, diku 15.5 km rrugë, lokale, mrenda, lagjeve dhe fshatit në Shec kemi ndërtue si komun. Diku mbi 9 km kanalizim kemi ndërtue dhe jemi duke e përfundue, pra ndaj dhe të përfshinjët edhe kjo lagje, ku adër ketë këtyre investimeve dhe në vitin 2016. Do më thonë, pjesën e dytë vitin 2016, që kemi fasë këtë projekt fundit, dhe të bullohet i tërë fshati me infrastrukturë dhe të të ngellë dhe tyrë e komunës për mirëmbajtjen, rehabilitimi, sa herë do të ketë nevoj kjo infrastruktur e investume nga komuna Prizrenit që tjetë funksionale dhe matutje. Pra ndaj, ne edhim fshatin në Shec, se unë jem direktori shërbime publike dhe njof terenin mjaft mirë. Ky fshat është tipi rralli i fshatit, ka disa lagje, do më thënë të gjitha lagjet janë ndërtuar, janë rregulluar me infrastrukturën. Unë mendoj që është fshati, ndër fshatrat edhe tjera, është fshatri me përfundimin e këtij projektit o fshati më i ndërtuar mbrenda me infrastrukturë rrugore, kanalizim, ujqels i cili menaxhohet nga hidrorregioni. Prandaj na ngel të ardhmen që këtë fshat të bëjmë investime tjera në ujra të zeza, në përpunimin e ujrave të zeza, do të jetë detyrë edhe sfidë të ardhme për pushtetin lokal. A ka mbetur edhe shumë punë për të bërë për aktiv fshatin, nëse po thoni se jo, po edhe vetë qytetari e tha me një fjalë, qoftë e ndëgjuat, unë e di edhe me përqindje, e tha diku mbi 90% janë krye. Do më thonë, fletë për një fshat ku është investuar shumë, është një fshat edhe bujqësor, është një fshat i cili, jo vetëm investimet që kanë ndodhur në infrastruktur, në rrugë, në kanalizim, në ujqels, aty e në investime edhe në bujqësi, në kulturë. A e fshat ka shkollën ma moderne në komunën e Prizrenit. është një shkollë e cila ka edhe palestrat, fushat sportive, gjë që është për lakmi. Unë mund me thonë fshat që mund të krahasohet edhe me shtetet në regjiona. Okay. Shumë është
E vërtet e madhe. Që nga fshatur me boni reportaj. Po kështë me qenë, jonë prej fshatrave. Do me thënë që të heket shqetësimi banorve se do tjetë vazhdimësit projekteve të cilat ka planifiku komuna për me regullu dhe atru. Me gjithat të drejtor, me që jemi në fund vitit dhe nuk e di për këtë vit, së do të kemi mundësi më të vim Prizren tek vitin 2016, të flasim pak edhe për projekte të cilat i keni realizu. Ne jemi në përfundim të vitit kalendarik, në realizimin e bugjetit për vitin 2015, i cili bugjet ka dal nga vitit 2014 për të realizu këtë vit. Ne kemi diku 19 projekte të bartur nga vitit 2014, të cilët projekte janë realizuar në vitin 2015 dhe janë në fazën e pranimeve teknike. Kemi mbi 110 projekte, kontrata të reja, për vitin 2015, të cilat projekte janë në zhvillim siber, falë edhe kohës që kam mbërthru në Kosovë, kështu që në fazën e dytë të vitit kalendarik, do më thonë, se kemi pas treshën në pranverë, kështu që kam fillu nga qëshorin me intensitetin më të më të realizohen edhe mbi 110 projekte tjera, kontrata të reja, po flasë për drejtorinë e shërbime publike, po flasë për dikastele tjera. Pra ndaj, 19 projekte të cilat janë barë nga vitit kaluar për arsyra të lidhës të vonshme të kontratës, ose për shkak investimeve dyvjeqare, trivjeqare, projekteve që janë me bugjet, ato janë përfundue edhe diku afër 50 projekte tjera janë realizuar gjatë vitit 2016 në Drejtorinë e Shërbimeve Publike, projekte prej më të voglave deri te më të mëdha, në kuadër të vijave buxhetore, dhe janë në përfundim edhe 60 projekte tjera, të cilat do të përfundojnë edhe një pjesë, edhe një pjesë të bardhë për shkak natyrës së projekteve edhe për vitin 2017. Të gjithë kanë bazë, domethënë janë të votuar në kuvent, kanë buxhet për ato vija buxhetore për këto projekte, kështu që jemi shumë të kënaqur në rrëmbullaksimi si drejtorishe me publike, jemi të kënaqur në gjitha investimet në këto 19 projektet dhe 110 projekte tjera, të cilat janë zhvilluar me një cilësi më afate dhe kemi investime të jashtëzakonshme dhe si përfundim nga këto projekte kemi, kisha mi përmend disa për projekteve më madhore të cilat kanë qenë edhe premtim i kryetarit Muja. Për shembull, ka qenë sheshi i lidhës Prizrenit, është një shesh i cili është ndërtuar dhe është dhënë dorëzim qytetarëve të komunës Prizrenit. Kemi 3 projekte tjera në partneritet publiko-privat, të cilat në fund vitit e ti kemi edhe 2 përfitues, 2 operatorë të cilat kanë më marrë këto projekte. Këtu është fjala për 2 tregjet e komunës Prizrenit, të cilat do të kenë operatorë, të cilat do të investojnë pasi që komuna nuk ka pas mundësi me ligjën fuqi të Rubrikës Kosovës, komuna ka vendosur të çonë partneritet publiko-privat të 2 tregje. Edhe sigurisht në fund vitit i kemi operatorët përfituesit dhe do të kemi në fund vitit 2017 2 tregje moderne në komunën e Prizrenit. Njëri ndodhet në pjesën veriore, tjetër pjesën jugore të qytetit ku dinë qytetarët ku janë këto tregje. Prandaj janë 2 projekte këto, përveç tregut këtu në 2 për tregjet, janë edhe projekte në partneritet publiko-privat që do të kemi përfitues, do të kemi përfundimin e këtij projekti, janë vorreza të reja të qytetit, ku komuna Prizrenit ka bërë përgatitjet që 3 vjet për këtë projekt, i ka kaluar të gjitha fazat, presim një vendim nga qeveria e Republikës Kosovës për të dhënë lejen për të shkuar në partneritet publiko-privat edhe ky projekt madhor, edhe shumë publik për qytetarët e komunës Prizrenit, dhe janë të arritur atë mëdha, drejtorisë shërbimeve publike, kryetarit Muja, dhe këto janë premtime, dhe kemi edhe projektin tjetër, më madhor që ka ndodhë në Republikën e Kosovës, menaxhimi i mbeturinave të ngurta në komunën e Prizrenit. Është ligji mbi mbeturinat i cili është aprovu vitin 2012 që i obligon kryetarët e komunave, komunat e Kosovës për të i marë në menaxhim mbeturinat e qytetarëve të komunave të tyre. Ju e keni zbatu? Ne kemi zbatu këtë ligj nga 1 janar i vitit 2015 dhe me 1 janar të vitit 2016 bëhet 1 vit që ky projekt është zhvilluar, ka pas sfidat e veta, mirë, po me gjithë të një kemi arrit. Është duke funksionuar mirë? Është duke funksionuar mirë, është një projekt që është punuar 4 vite me JICA-n japoneze, ku ne nga ajo punë përbashkët me ekipin e tyre, me ekspertët e tyre, kemi ardhë deri në përfundim të hartojmë planin 5 vjeçar të menaxhimit mbeturinave, master planin e menaxhimit mbeturinave, kemi rregullorën mbi menaxhimin e mbeturinave dhe implementimin e ligjit mbi mbeturinat. Tashmë komuna e Prizrenit është dhe ju shërben qytetarëve në menaxhimin e mbeturinave. Është e ka 3 operatorë të kontraktuar për t'ju kryer qytetarëve
këtë shërbim edhe bizniseve të vogla dhe të mëdha. A mund të themi se mund të jeni komunë shembull në këtë aspekt? Krahasoj komunave të tjera me që kanë shumë probleme në këtë. Ka shumë që edhe nuk e di, është vërtet se jemi shembull. Ne e dim se kjo punë ka punë shumë, ka sfida. Ne do të shkojmë deri në ndarjen në riciklim, riciklim. Dhe shpresojmë edhe është e paraparë dhe me master plan, në cilin vit ne do të kemi edhe riciklimin e betoninave, duke filluar nga familja e deri te menaxhimi i këtyre betoninave. Sot shfrytëzuarim, ju them se kemi dy përurime të rëndësishme në komunën e Prizrenit. Është një vunja e gur themelit për qendrën kulturore bosnjake në komunën e Prizrenit, pasi si Prizreni jetojnë edhe minoritetat, si bosnjak, turqit e të tjerët. Prandaj sot komuna e Prizrenit pas një projekti dy vjeçar që ka investuar në rritjen e kapacitetit të ujit të pishëm, sot do të dorëzojmë projektin më madhor, mund të them që ka ndodhur në mas luftës dytë botërore në komunën e Prizrenit, ku ne si komunë kemi investuar diku afër 1 milion euro në rritjen e kapacitetit të ujit të pishëm, edhe pse nuk është kompetencë e komunave uji i pishëm menaxhohet nga një ndërmarrje publike e cila menaxhohet nga agjencionet qeveritare. Dhe sot në orën 10:30 do të dorëzohet hidroregionit kompanisë publike profesionale kjo pasuri dhe ky investim nga kryetari i komunës zoti. Flasim pak edhe për çështjen e energjisë elektrike, shtyllave, të cilat janë problem, po e dim se si janë menaxhimin e komunave absolutisht, por ndoshta ju keni vazhdimisht konsultime me Kecin edhe bashkë. Do thonë të vërtetën, shumë probleme i adresohen qeverive lokale, sidomos te Keku i deri tjeshëm dhe Keci i sotëm. Ta thonë vërtetën, në komunën e Prizrenit, nga ajo që unë e njovë, fatkesisht, në Keku i deri tjeshëm, shumë pak ka pas investime në komunën e Prizrenit, sidomos në shpërndarjen e energjisë elektrike. Sot asaj dite pasojat e Kekut janë të mëdhaja në komunën e Prizrenit. Fatkesisht, kjo është e vërteta, dhe sot kemi një bashkëpunim me operatorin e ri në privatizimin që ka ndodhur, domethënë me përfaqësuesit e Kecit në komunën e Prizrenit. Kemi premtime, ka filluar disa ndryshime, po jemi pa kënaqur ende se ka shumë probleme, sidomos në shtyllat e energjisë elektrike që paraqesin një pasiguri për qytetarët e Republikës së Kosovës, për komunën e Prizrenit dhe paraqesin pengesa në lëvizjen e lirë të qytetarëve. Ta thëmë të vërtetën, është për fatke që në komunën e Prizrenit, është fatke si nuk ka pas diçka të mirë nga Keku në të kaluarën në këto probleme që edhe i pa, që janë dukuri, si në fshatë dhe në qytetë. Kjo është për tartë keqë dhe ne nga pa fuqia që kemi pas, pasit nuk i kemi menaxhuar aton, ne nga Keku kemi pas veç probleme. Qytetari i komunës Prizrenit është paguesi më i mirë në nivel të Republikës së Kosovës sipas informatave që i kemi. A ka çfarë sa më rregullu marrëdhëniet pak me elimilim këto probleme bashkëkarisht? Me Keku nuk kemi mujt, po ta them fatkeqësisht. Ata që e kanë menaxhuar dispozicionin e Prizrenit, domethënë njësinë e Prizrenit Kekut, nuk kanë qenë në nivelin e detyrave, prandaj jemi ku jemi, jemi tu bashkëpunuar me përfaqësuesit e Kecit tash. Po shpresojmë se do të bëhen investime dhe do të hiqet kjo pasiguri e cila është pengesë për qytetarët, për lëvizje, për siguri. Prandaj, ta thonë vërtetën, ne jemi të gatshëm me bashkëpunuar, i kanë mbyrë të hapur, jemi gjendë gjithçka mi krijuar logjistik të mjaftueshëm që këto probleme që janë në rrugë sot, po them në rrugë, për fjala është për shpërndarjen, mos fol edhe për cilësinë e energjisë etj. Po kjo është prioritet. Po shpresojmë se do të ndryshon kjo punë. Drejtar, të faleminderit shumë, për shkak të kohës ne duhet të përfundojmë këtë bisedë, me shpresë se vitin 2016 do të vimë një histori suksesi nga Prizreni. Se kena prezentu vetëm disa problematika dhe shqetësimet banorëve. Ne të hapur dhe kemi nevojë për televizionet nacionale të prezentojnë më shumë edhe të metat edhe qofse ka edhe të mira. Ti prezentoni qytetarët Kosovës edhe komunave tjera. Shumë suksese për juve, punë të mbar. Ndërkaq